identifikon ndoshta mund të jetë lehtë, por jo edhe të dish të tregosh për to. Veshjet populore, të ndryshme në dukje e edhe në histori, në vend ka thuaj se secila tref. Ndaj që kureshtja të shuhet dhe të njoftohet populli për secilën prej tyre, antropologja Arbnora Kolgjeraj, bashkë me dy vajzat të tjera, ka nisur një projekt. Ne jemi në ekip 4 persona, jam unë si pasë e projektit, janë dy vëlumëtusit e terenit, Miridona dhe Rilinda, po ashtu e kemi edhe personë Arsim Canoli, cili është edhe mentori ju. Veç se ne kemi fillu për muaj që shorë punën, jemi nda, terenit i kemi nda unë dhe vajzat, disa krajina kemi marë për si për se cila për nesh dhe po vazhdojmë vëlumëtimin. Shpesha shkojmë veç mas, po shumisin e kohës edhe nga dy veta, varsisht tash se ku për shkojmë edhe që farë tereni kemi. Parasysh. Kemi bërë një punë mirë, ka shku detash, po ende kemi nevojë për materiale shtesë. Hulumtimi ka për bazë dokumentimin e rrobave të lashta, të cilat deri tashti më shumë hasën në zonën e hasit. Të gjitha këto fotografon në detaje, duke ju bashkan gjitur sa më shumë informata që mund të gjendën. Po çka kemi punu detash, për shembull zona Hasit është mirë, rajoni Hasit. Te Drenica nuk është keq, edhe andaj ka. Kemi ka pjesa e Dugagjinit, andaj ka Istobu, Deqani këto ka mjaft, po gjejmë mjaft të shumë materiale edhe te pjesa Opojës, edhe pse edhe duhet në pjesën Opojës. Ku kemi më tepër pak vështirësi që nuk po mund me gjetë, është pjesa në Moravës, Shalës e Bajgores, e kemi pjesën e Karadakut, komplet kjo pjesë është pak ma pjesa Lapit, Gollaku, që nuk po mujmë me hasë në ato që ka janë, që nuk më shumë në përshtëpi tona. Ka prej atyre trevave që përgjat punës në teren, mulumtuesët i kanë habitur për të mirë. Në Brod, në pjesën e Gorës, edhe në Lubinjë, në Zhupë, kemi shku ashtu pas një kontakt, pas një person që e njofim, dhe që jemi fut në fshatë dhe kemi kërku, edhe jemi befasu për të mirë se në kanë hapë derën, në kanë pritë një shumë dasha mirësi, edhe në kanë shpallos për neve një numër të madhë të veshjeve. Për shemu në Zhupë, në Lubinjë kemi shku, të Lubinjë e Epëme dhe Poshtme, atje kemi gjetë shumë dasha mirësi për banorëve, kanë shpallos për neve shumë veshje ndryshme, po edhe qka është më interesant, aty e kemi njofë paka shumë se qfa veshje është, po pastaj ku e kemi po atë disa që janë në më djetra, me të vërtet në jemi befasu për të mirë se sa shumë e kanë nërujtë dhe sa shumë e ndë punohet në atë zonë. Normal, kjo pjesa e Hasit e pjesa e Drenicës të veç e kemi njofë ma herë se që fuha karakteristika kanë qka e tek, po këto zona qenë pak sa më të izolua, me thonë, ka qenë pak një defasi e këndshme për neve që si na kanë prit banorët edhe se si i kanë dhome neve që ato informacione që i kanë. E me të dëgjuar për iniciative në rallë, dikush mori rrugë me një herë për të ndimuar. Pra nesh është një art, një kuti, me disa veshje të zonës Hasit, përkatësisht zimit Hasit. Kemi marrë dje, si dhurat, mami, se kam koleksioniste dhe mirët ajo me këtë fush. Ja kam pu mami dje, edhe kam e shfridur rastin që këto veshje me fotografu edhe me qenë pjesë e këti projekti që vesejmi të punu. Këto mund me po janë disa pëlhura që janë punu të mishat marhamat, që kjo pjesë këto. Janë veç kështë të gachme, këto mund në prap me shfridu nëse dojnë me ndresh me punu ndo një marham ose ndo një këmish. I kemi këto disa marhama, për shembull këto dyja janë për qika, për vajza. E kjo është për nëse, ose për gra. Këtu e kemi një kanac, që është për gra. Edhe disa pjesë më poshtë që ende nuk kemi arritë për me i shiku, që ka si shka dhe si janë, qëfar gjendje janë. Për shembull këtu e kemi një mitan për gratë mushuara, që është, për duket është një gjendje shumë mirë. Po ashtu këtu poshtë e kemi edhe një kapon në zonë e quen, që është veshje për dimër, gratë kanë veshë. Edhe kjo po duket në gjendje të mirë, si pas dhënave që familjarëve,
dikoni kanë rreth 80, edhe orka, edhe veshë që janë brenda në të. Projekti Veshjet Popullore në Kosovë, i cili është mbështetur edhe nga Ministria e Kulturës, por synim ka që të i faktoj, edhe veshjet e të gjitha komuniteteve pakicë.